Ne ndërkohë po diskutonim edhe po flisnim për një libër që unë do t'ju propozoj, sepse është një libër që ka tregime, dy prej të cilve përbëjnë atë shtyllën kryesore të këtij romani nga Charles Kasha, një romancier, po themi një shkrimtar më sakt, që vjen nga Malta për herë të dytë në gjuhën shqipe. Mjellmat në shën Ajves është pikërisht ky libër. Megi Bedulla, redaktore nga shtëpia botuese Ombra GVG, është në studion time. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit Vasilika dhe Gzimi gjithmonë të Ombra GVG, kujdesen për sjell tituj shumë të mirë dhe më bëhet shefi që gjithmonë na updatejnë të gjej fjalën shqipe, na përditësojnë me tituj të rinj të botuar në gjuhën shqipe. Ç'është ky libër, Megi? Atëher, Charles Kasha është hera e dytë që vjen në gjuhën shqipe, po nga shtëpia botuese Ombra GVG, vjen së pari me një roman botuar vitin e parë nga Ombra GVG me titullin Apartamenti në katin e katërt. Ai në fakt është një roman, ndërsa këtë herë vim pak më ndryshe duke provuar penën e shkrimtarit në anën e tregimeve. Janë disa proza të shkurtra do të thoja, por që mbartin tematika tetë reflektuese pasi drejtohet një targeti, një grupi shoqëror të saktuar që shfaq njësër e njësër problematikash. Si më thënë, në fare pak faqe ti arrin të kuptosh të disa reflektime që do pa kohë njeriu që të arrin disa përfundime, le të themi. Kasha është një nga ato autorë maltez i cili ka marrë disa çmime, pasi ka dhënë një kontribut të çmuar në literaturën malteze, ka gati një përvojë gati 40 vjeçare. Megjithatë ka marrë edhe goxha çmime në Malt në vitet 2007, 2013, 2014 për ashtu çmime marsa për kontributin në fushën letrare të letrave të letërsisë malteze. Konkretisht ne kemi sot tregimet në mjellmat e Shën Ajvesit, që është dhe një nga titujt, titulli ka marrë, më thënë përmbledhja e librit ka marrë titullin e njërit prej tregimeve që fillon njëri nga më kryesorët, po themi. Edhe po njëkohësisht dhe nis, starton dhe libri me këtë tregim, si për treguar që kjo do të jetë epiqendra rreth të cilit do të rrotullohet i gjithë libri. Ndonëse janë proza dhe mund fare mirë të qëndrojnë të shkëputura vetëm as njëra me tjetrën, sepse janë 18 të tilla. Por që mua personalisht në ato preferencët e mia ndoshta, sepse gjej më shumë tematika për të ngritur, se ta kjo shoqërisë, jo vetëm malteze, po cilës do shoqërie, pa përshtyuar çfarë do lëkomësie qoftë ajo. Sepse janë tematika që na prekin, dhe konkretisht e para, mjellmat e Shën Ajvesit, ka diçka interesante, sepse përdoret një objekt, por në fakt ajo objekti shoqëron gjatë gjithë kohën tregimin, dhe fokusi nuk humbet për asnjë moment nga tematika që autori do të ngrejë. E në këtë rast, tek tregimi i parë, kemi të bëjmë me dy personazhe tashmë në moshë, por që kanë pasur fate të ndryshme. Njëri ka nisur jetën e tij nga një shtëpi fëmije, pa familje, pa atë ngrohtësinë e familjes, dhe e mbyll në një shtëpi të moshuarish. Oh, dhe që këtu, që kjo është duket që në rreshtet e parë të tregimit, që këtu krijon një farë prekje, sepse kjo është trishtimi njëkohësisht, por edhe është një qasje autoriale që do përmes prekjes të arrijë një farë ndërgjegjësimi tek njerëzit, sepse ndryshe thot nuk ka se si të zhbëhet një diçka që nuk arrin njeriu të preket nga ajo që është më njerëzore, më e rëndësishme për të. E në këtë rast, aty paraqiten vitet e fundit që ai është në një shtëpi të moshuarish dhe ka një rutinë ditore që shëtit bregut një lumi ku ushqen gjatë gjithë kohës mjellmat që vijnë aty dhe presin vizitor. Por duket sikur këto mjellmat bëjnë pjesë e jetës tij dhe thot duket sikur ato familjarat që si kanë pasur ndonjëherë. U bën këto mjellma. U bën këto mjellma. Dhe gjatë kësaj rutine, aty haset dhe me një zonjush tjetër, e cila ka pasur krejt një fat tjetër, shumë e dashuruar, shumë një jetë mëse normale, me një bashkëshort që e adhuronte, por që për fat keq është ndarë nga jeta, dhe është përngulur nga Londra në një qytet të vogël si është Shën Ajves. Dhe këtu kemi këtë një tematik tjetër, që është vendosja e njeriu të metropoleve, sepse lë Londrën, me të gjithë ato mirësit që, me atë jetë mirëqenje që ka atje, për të ardhur në një provincë, një qytet fare të vogël, për të bërë një jetë më të qetë. Kjo thotë sepse arrita të kuptoja që njerëzit atje ndosën të shumtë në numër, por je thjesht vetëm një statistikë. Je një numër. Dhe përbrenda dukesh i vetëm, pra mund të jesh i shoqëruar nga shumë persona, por je thjesht vetëm e ndjen vetëm bosh. E këtë bosh look, personi tjetër, Leslie, që është personazhi tjetër, e ndjen sepse ai ka gjithë jetën që nuk ka ndier, pavarësisht se ka qenë në shoqërinë e njerëzve të tjerë, por jo të afërt, për nga gjaku. E ndjen këtë farmisie që lidh mes tyre është kjo boshësia, kjo boshëlloku për brenda që i bashkon. Për fat keq që Rebeka, zonja në fjalë, ndahet nga jeta, por do të jetë interesante është këtu linja rrëfimore, sepse është një letër që vjen ajo e lë nipit të saj dhe nipi vjen përmes letrës ajo përmend edhe këtë mikun që ka njohur në ditët e fundit.
ai e bënçmos që ta gjej Leslin, i cili gjithashtu nuk do të mungoj shumë që të ndalë nga jeta, por që arrin t'i shpjegoj, t'i rëfej atë jetën që ka kaluar. Dhe se si ndryshoj jetë ati, se si një njëri largët, një punëdhënës, një panjohur, një panjohur aty, i ofron një vend pune që ai nuk e merte me mend se do të arrinte. Me të njohur, me miq, me para, me ofiqe, kur i thonë. Por që ja arrin dhe thot një njëri tet i largët për mua, mu bë më i afërt sepse i dorëzon të gjithë testamentin dhe gjithë pasurinë dhe gjithë mirëqenien që ai kishte. Sepse dhe ai nuk kishte asnjë lloj të afërmi, kishte të vetët, por i kishte shkëputur marrëdhënies. Interesante. Dhe ai thot la testament që isha vetëm unë prezent në ceremoninë e tij mortore. Normalisht këtu arrin të kuptosh që ka njerëz që kanë shumë të afërt, por që fundja mbetet vetëm. Ndodh në një ajot citati që më mirë t'jesh i vetëm se në shoqëri të keqe, por nuk është ky rasti, do të thoja, sepse ndodh në një njeri e mendon këtë nga zhgënjimet, nga trishtimet e shumta, ndodh që mbrin në këto përfundime. Ndërsa tregimi i dytë, do të thoja, për pak orë më shumë, është shka interesante, sepse personajë ka vdekur, por është i dyti ai që pason në Moskavë. I dyti që pason. I dyti. Është të jetë interesant, sepse tashme personi në fjallë personajë, tashme ka ndruar jetë, dhe shpirti ti i cili fletë. Dhe fjallia parë që starton nëse do të më duhej të thoja se kalova natën vetëm, do ta gënjeje. Do ta gënjeje. Që këtu shohim dhe farë note ironie, sepse ti mendon se kjo mund tjetë në një, që është një tekst që lexohet në nënreshta. Është një, mjafton një fjali që ti të kryesh ato aludimet e tua si lexues. Por që këtu flitet është pak para ceremonisë mortore dhe këtu është gjithë ajo kurioztia që çdo kush ndoshta do ketë kuron të mbyll syt, si do të sillen njerëzit që unë mendoja të afërt, sa do të rishtohen, sa do të hidhrohen, sa do të gëzohen, ndoshta do ketë nga ata që do të gëzohen. Dhe personazhi në fjalë është një shkrimtar, është botues. Habitet kur shikon persona që në jetën e përditshme si nuk e honepsin apo kishin hal në sy dhe aty shtirëshi sikur të ishte më i afërt i përzemërt i tyre. Po gjithashtu, këtu një tematikë shumë interesante është tek rëndësia e vlerës materiale, do të thoja, sepse thot i me shoqe dhe vajzat e mia kanë dhënë kaq shumë për të bërë një ceremoni super të madhështore. Po, në një moment për lexoj edhe për arkmortin që ishin zgjedhur. Dhe një arkmort që pse drejtin duhet shpenzonin kaq shumë për diçka që druri do kalbet, nuk do të vetet, nuk vetet gjë. Pra është këtu autori bën një farë qasje për treguar se vlerat materiale jo gjithmonë janë ato të rëndësishme para diçka tjetër më thelbësore, siç është ana njerëzore në këtë rast. Dhe normalisht në këtë moment ai tregon gjithë pasazhin që kur bën ceremoninë te kisha, dhe gjatë gjithë kohës që i bën pasazhe interesante, sepse në momentin që ai e përshkruan, dhe këtu është vërtet merita e autorit, ai e përshkruan dhe ti ke përpara njësoj si një sken filmi, do të thoja. Sepse ti e ke shumë të qartë imazhin në bazë të asaj që përshkruhet. Dhe ai shikon portretet e gjithë secilit dhe herë nën qesh, herë buzqesh, herë gëzohet me vete, kush e ka radhën patjetër. Sepse di që ai e pa, domethënë pati atë se në një farë mënyrë duam s'duam është gjithmonë një kurështi jona që kur të mbyllim syt, çfarë do ndodh? Çfarë do ndodh? Si do sillen? A është realisht realiteti ashtu siç e jetuam apo ka qenë thjesht vetëm një fasadë? Shumë interesant, ndërkohë që ti fletun po lexoj disa nga pasazhet e këtij. Ka një gjë dhe ka është një merit e këtij autori, do thoya edhe me romanin e parë, me apartamentin 4-4, po edhe me tregimet të rëmbën, sepse ka një stil që është një gjuhë e thjeshtë, e rrjedhshme, po njëkohësisht aq sa e thjesht duket në për ato rreshta të lë shumë në kuptime njëkohësisht. Dhe kjo është një merit autori, s'ka nevojë të flasësh me fjalë të mëdha për të shpjeguar fenomene që janë bazike dhe më së normale. Sot nuk mund t'i laje enë, si që kisha bërë gjithmonë, kur mëronin vaktet së bashku mbyllet tregimi që sa po the. Të dy tregimet që përmende, kishin shumë notat trishtimi në vetë vete. Është ky stili i këti shkrimtari kështu? Stili i autorit, sepse unë nëse bëjmë një farë analizë duke marë parësysh dhe shansin që kemi pasur të botojmë dhe një tjetër vepër nga autor më parë në roman, ndihet si është tipike në stilin autorial që do të përmes prekjes përmes notave të trishtimit, hidhrimit, të prek sa do pak ndërgjegje njerëzore, humanen. I pari është një roman psikologjik, që përjeton, një personaj e përjeton shumë keq humbjen e tëmës, e në këtë rast, këtu kemi personaje që krijojnë atë mikrokozmosin e tyre, po ashtu ndihen ato boshësinë vetëm ato nën tematikat që ato përcjellin, por që është një realisht një metodik e autorit që
kërkon të prek ndërgjegjen njerëzore aqsa mundet të arrij. Do të them se ja ka arritur, sepse mjafton të lexosh vetëm 2-3 rrugët e parë dhe nuk do duash ta lëshosh librin nga dora. E pash, më troj se janë dhe tematika të ndryshme, por dhe mënyra e dhe brenda në të njëjtin tregim, madje tek tregimi i parë, linja rrëfimore ndryshon, taktika ndryshon, nuk është vetë personazhe, por dy personazhe që zhvillojnë një dialog dhe ti kupton gjithë ndodhin. Por ndodh me prapavi, me larg hedhje rrëfimi. Pra ka momenti që autori do të luaj, por edhe për të tërhequr vëmendjen e lexuesit gjatë gjithë kohës. Dhe më pëlqen sepse është nga ato stilet e thjeshta, të lehta në dukje, që ta bëjnë ty të lehtë për ta kuptuar, por që ti në mendjen tënde ke reflektuar ndërkohë që i ke bërë ca pikpyetje, ke ngritur ca dilema në kokë. Jemi në minutat e fundit me Gjon, doja të dija çfarë pritet të dalë diçka tjetër përsëri nga ombra. Ka çfarë është në proces, po në fund të procesit? A në fund të procesit, në faktikisht ne kemi disa paralelisht, edhe kemi një autor bik që ende se kemi nisur procesin e përkthimit ka përfunduar, por redaktimi jo, ai është realisht një nga bigët e letërsisë, John Dos Passos. Dhe normalisht që duke pasur ende projekte tjera që i kemi gati në përfundim, dua që ti kopsis ato dhe të jem tërësisht të fokusuar tek ai projekt, sepse është realisht një ndër autorët më të mëdhenj të letërsisë dhe meriton atë përkushtimin dhe vëmendjen e durush për të dalë ashtu siç ombra ditë nxjerr librat. Patjetër, kur pritet, po themi me parafërsi, plus minus? Plus minus, e sigurt është që për panajir do të jetë normalisht, por nuk dua ta çoj. Për panajir shkove deri në nëntor. Jo, unë jam e sigurt që do dalë edhe më herët se panajiri. Edhe më herët. Para verës, besoj që po. Para verës, po. Mirë, ne do të jemi prapë në studio bashkë për të prezantuar botimet e reja të Ombra GVG dhe jo vetëm ne, kushtem një rëndësi të veçantë librit, sepse nuk ka miksi libri edhe dijet dhe gjithçka që gjen aty, ndoshta nuk i gjen asnjë në asnjë botë tjetër. Megjithëse, të falenderoj shumë që ishe në studio. Falenderoj dhe Vasilikën që gjithmonë bën sugjerime shumë të mira.